Banka Kombëtare Tregtare ka çelur sot një direktore të përvajsimit të saj në tregun bankar të kryeqytetit. Bëhet fjalë për zyrat e reja Tirana 4, të cilat ndodhen në Laprak. Kjo bankë është më e madhja bankë private në Shqipëri dhe një nga bankat me ritme më të shpejta të rritjes. Kështu ajo ka një rjet prej 15 degësh në të gjithë vendin. Drejtori i përgjithshëm i kësaj banke thotë se zgjerimi me 5 degë të reja gjatë këtij muaji ka qenë pjesë e strategjisë ambicioze të kësaj banke për t'u ofruar klientëve shërbimin e komunikimit online si dhe lehtësira të tjera për produktet e kredisë. Dega e sapo hapur është një nga 5 degët e reja që do të hapen në qytetet e ndryshme të vendit, duke përfshirë Pogradecin, Fierin, Sarandën e tjerë. Depozitat e klientëve të kësaj banke në fund të muajit gusht arritën shifrat e 271 milion dollarëve amerikan dhe kredia ndaj klientëve në 22 milion dollarë.